Gjemal Alia Servis Loka është kapur me ze figur duke dhunuar dhe kërcënuar me jetë bashkëshorten e ti 21 vjeqare, pas vdekjes misterioze së së cilës u vunë pranga nga policia. Ka shënë djali vogri qifti ta i që ka dokumentuar në të paktën tre raste për mes telefonit atë shët notë brenda mureve të shtëpis. Ora njës ka mësuar se në njërën prej videove Gjema Loka e kap në pjesën e kokës bashkëshorten e ti duke ofenduar me fjalë fyese, kërcenon dhe godet me sendet të forta. Skena të kanosjes e kërcenime kanë edhe videot e tjera. 25 vjeçari, kur është vëmë për balë këtyre fakteve, mësohet se i ka konsideruar si pjesë normale të jetës në qift të ndikuara dhe nga fyrjet ndajsaj në rjetin social, po dhe nga distanca. Gjema Loka i ka qëndruar deklaratave të bëra para prakisht që më dujanar se gruan një vrau sedra pas gjuhës deni gruese, fotove me sharje që vazhdonin të qarkuloni në rjetin social TikTok. Kemi pasur disa debate, debate që gjdo qifti ka Gruan e kam dashur dhe nuk e kam dhunuar. Bedria e vuante shumë denigrimin e figurës që asa ju bë dhe vazhdojnë të ti bëhe në TikTok dhe për këtoj kemi debatuar edhe më herët. Unë nuk jam bërë shkak që ajo të vrasë veten. Deri tani a është arrestuar për akuzën e shkaktimit të vetë vrasjes në daj gruasëti. Ndërsa pritet që këtë javë të dalë para gjukatës për të njohën me masën e sigurisë arrest në burg që do të kërkoj prokuroria. 25 vjeqari rezulton person me precedent penal në të shkuarë ndërsa në banes ju gjetë edhe një armë zjarri. Policia dhe Prokuroria Durësit ndërko vijojnë hetimet paralele për të identifikuar personin ose personat që kishin kryuar profilin e 21 vjeqares në TikTok, për të cilën ajo kishtë bërë kalzim që në djetor të viti 2022.